Përshëndetje kushtrim dhe mirëmëngjesi për ty dhe gjithë shikuesit e televizionit Kanal 10. Kërkojmë falje për vënesën nga disa pengesat që hasëm gjatë rrugës për në fshatin Ballaban. Ky fshat i cili banorët pra janë ankuar për rrugën të cilën po ju mungon pra që të asfaltohet pasi që vetëm një pjesë është e asfaltuar pra një pjesë prej 200 metrësh, ndërkohë një pjesë e madhe tjetër ka mbetur e pa asfaltuar. Unë pranë meje kam banorin i cili ka adresuar në fakt shqetësimin tek televizioni unë, ku do të na flasë më në detaj rreth këtij problemi. Zotrin, nëse mund të shumë afru edhe pak, mirëmëngjesi edhe një. Mirëmëngjesi, faleminderit. Unë është më na prezantu? Po, unë jam Rizaj Lozi, ka fshoti Ballaban, Logja Kudra, përkasisht rruga Ibrahim Beka. Këtë rrugë kemi që nga pas lufta shumë problem, fshoti gati është bëshatisë mungesë të infrastrukturës, disa herë kemi bërë kërkesa, qeveritë e kaluë kanë pasë premtime, kursin realizue, si vjeti shola, po bo, dhe qka ose për shëngullimit gjithë. Ashtë problem dimnit edhe sidomos, ashtë problem kur ka të rishuna, ashtë e pakalushme, njerëzit edhe në rrasë smuje, edhe në rrasë furnizimit, duhet kom ose me kolicë. A këri bo në kesa me herë? Disa herë, në komunë, qeveria kalume, kur s'na ka pranun asë kryetari, me preashti nën kryetari se një pasulli disa herë ka bo premtime që jo si vjetë ku se realizuhe. Ashtë interesant që komuna e Prishtines nuk ka fshat në komunë Prishtines që bile nuk është intervenue me një lëpo zol të na kur nuk ka pas kur par intervenimi. Jemi në halë edhe është shumë problem sa vend këtë normalur të konfiguracionit të rinë të ashtirë pishëm e bon zolin vetje na mënume me kasia, lëpota, me riparu vend e vene se është e pakalushme, si të bjeshi e borta prapë. Kështu si vjetë nga kam premtue, projekti është bëhë disa ere, i sholla për realizuhet, musë realizuhet, për më shelim rrungë këtë dhe përdolim edhe nga vetë. Pak shpi që a kena metë. Sa shpini për afërsisht? Për afërsisht ta është banushme, këtu janë 8 shpi, për verës janë 13, se këthejen njerëzit, kanë fillu me investu në bëshësi, kanë fillu me investu me mbjell, kanë përmëndoj bëshësi edhe mblektori, po pak banorë janë metë, pak banorë sepse tritë monë shkollim, njerëzit nuk ka kushte këtu për jetës munges rrugës. Rruga është e gjatë veç 2 km, dej në fshatë, ka lagjet pa lidhën, apo ne kemi qëndrimin kryesor deri në qendër të lagjes, 2 km pe asfaltit. Nuk është e vështirë, më bëjë, s'ka ura, s'ka, kur nuk ka interesim qeveria komunalit. Si është bërë asfaltimit që unë e përmenda në fillim, po është të nga përmenda edhe ti, një pjesë prej 200 metrë shumë s'ka bëfështë. Aja është një bashkëshatari në fillim të lagjes, është kompania Buqaj, e ka shtru vetë me shpenzimeve të anake, ka prit edhe njerëzit vinë pushime, vinë e ka shtru vetë. Aja është rrugë, nuk ka rrugë private, po qatë pjesë rrugës e vetë e ka shtru me mjetë e vetanake. Në pamundësimin animun neve ka shtru qatë. Ne ju falenderojmë atina për qatë pjesë 200 metra, po nuk ka ma shumë mundësi. E në qeverisja aktuale tashmë që është përvalimë? Qeverisja aktuale, Krenar Gjaferi nga ka premtu që si vjetë, ka më shtru, ka shku në të ndërim pëthun, po ne po besojmë pak sepse qeveri tjera në kanë premtu disa herë, bile kanë pa thonë me data saktume, jë shtatori, jë tëtori, jë korriku, kur së realizu. I shalla ke qeveri e ke këthen mendin ka fshati. Shpresojmë. Faleminderit shumë. Na gjithsesi faleminderit për këtë informacione, si televizion gjithsesi që i adresojmë ankesat e juaj edhe ato ku duhet. Unë ju falenderoj shumë juve edhe drejtorin Arben Ahmeti, disa herë kem thirrën telefon, vazhdimisht ka pyet qeveritë komunale, si televizion për gjitha televizionin ju falenderojmë për zemërsisht. Faleminderit. Gjithatë mira. Atëherë kushtrim këto ishin ankesat dhe ajo çfarë na tregoi pra banori sigurisht që ne do të shkojmë në komunë dhe do e përcjellim pak më afër, do e marrim një përgjigje pasi që banori na tha se nga komuna ju kanë thënë që do të ketë zgjidhje dhe është pra në plan që edhe kjo rrugë pra të asfaltohet. Në çështë nuk keni diçka tjetër kushtrim, un po ju lë me pamjen nga Ballabani dhe nga kjo rrugë. Faleminderit Vali për këtë paraqitje të drejtë për drejtë nga fshati Ballaban i komunës Prishtinës atje ku banorët kërkojnë asfaltimin e rrugës Ibrahim Beka, e cila sipas banorëve është e gjatë rreth 2 km.
Kërkojnë pra asfaltimin e rrugës nga komuna e Prishtinës për të lehtësuar qarkullimin e banorëve të kësaj zone për shtëpitë e tyre dhe tek rruga kryesore që lidhë këtë pjesë me fshatin pra Balaban të komunës Prishtinës. Dhe si që tha, ky banori e kanë marrë premtim nga drejtori i investimeve kapitale në komunën e Prishtinës, Krenar Gjaferi, apo jo, me i cili ka thënë se do të është në projekt gjatë këti viti, por natyrisht që ne do të kontaktojmë me zyrtarët komunal për të parë se ku është ky projekt dhe nëse është në plan pra asfaltimi i rrugës në këtë fshat, rrugë rrëth 2 km e shojmë këtë gjendje në këtë pjesë të rrugës e cila është mjaft vështirë e kaluashme për banorët të kësaj zonë. E me këto pamje të ndëruar shikues nga fshati Balaban i komunës Prishtinës në anë të majtë dhe në anën e djathtë me pamje nga fshati Ploqici i komunës Malisheves, ju përshëndesim dhe ju falenderojmë shumë për vëmendjen që keni qëndruar për gjatë 2 orëve bashkë me ne.